Jacob, ranim do dia 15 anos, escoando na Galileia. Na Atman, o que está o teu lugar que é o seu? Por Epan é a lua, por Bissau de Chua. Jesus, Njerëzimin, miqtë e vetë, edhe miqtë dhe me pa tanë të pështu. Po në shkabajmë për shërbimin e shpirtit tonë, a kena arru se qëllimi kryesor i parë është shërbimi i shpirtit, ka Zoti. Krishti po tërket në zemrën e marë njerëzimit, kthej një ka Zoti madhe i vogël. Mos kujtohet njëri Zot, se vetëm unë jam Zotit, ti dhe Zot mos kesh, mos ta dash pas me jetë. Në një mund, në anë mësikët tona, të e parë, se të tyre tyre, ujtë të tyre, e rëni që e ka pangat e Krishtë. Që e thotë lazet, e kështë në rësoresh e vita. Unë jam të njanë të jetër, kështë besën mund, edhe se kam edhe të njanët, e do të jetoj rrërë në mëshirë. Si dhe përjetarve, shkëntetarve, që në bursët me botën, elektronika, kibernetika, jenë gjithë që ka kryoj marësat, që shkëntetarë të qajnë, i aktivisojnë për në marë nësimit, parë kërëvën jetën amësurë. Janë 2000 vjetë që për i kryshë Krishti, e la nane dhe të sojnë e bekume nane të marë nësimit. E kështë matër të ua, e kështë vitë, që nane a jote që i të bjerë. E shka më të shumë i këtu, për këtë dhe në bekume, të që dhe në bekume për të matë zëtë. Po këtu në Itali janë 500 shetënore, të cilët i hapin la merë për mi të matë zëtë e zojës bekume, që a dukë në katërvan të bekosë. Po që nërë e pushteshme. Po që ka më tomi që këndja në këtë shetënore, apo këndja në dukë që e shetë skrabis, të divosh me cojës me kume, të garbitën e ekshëtim, në panën manush me cojës me kume, kalojnë, taraboshën, kalojnë detin, vinë Romë, enqët e marrin kvadrën e cojës me kume, e marrin me kankë e vasi, ishte i për shkodër. Ti ishte kita shmarë për 25 prilë, lushin shmarë. Popullë në një një kanë të engjëve, shumë në kvadrën e Zojës, bisesmentë dhe pasurët dhe besuktarë, mdhjërën për anë këti venë shajtë, me ndërgjurë të tyre, nërtojë, gjatëvarishtë, këtë tempë një është një nukë të këtë marim, edhe në shpjetë shajtë, që është zotë dhe jetë barë, të rjatë për rjatë dhe për i birin, dhe të bashkë për rjatë dhe me birin, dhe adërodhë edhe ndikisht të vetë shajtë, katolikë e apostolikë, dëshmojnë një fajshim të vetë, për falje në mëkatë, për stjante dhe tekmëve dhe jetën të një nësë. Lasën dhe motëra, zhëdi rëzikojmë të jemi të tërhekun nga të linë të skeqës, të gjekojmë sotit, të nërgojmë i neshpjën në shëti, për qasë të dritës, posë dhe shpresë, lutëm që zbashku të tomi, në e shpjetin për e posotit. Që dhe jenë u heqër dhe të mbështetur nga shpirti shajtë në kryrën e misionit të tyre si shpadhës të Krishtit dhe të ngjillit të ti. Të lukë. Dhe e shpirti të alëpozot. Për njërësimi, që të mos më bëjtë të për përpet, të shmëtar që e të përrihtu e një botë të rikërë në bashkë të Krishtit të ti. Dhe e shpirti të alëpozot. Për ato të familje, jetohen situatat të vështira, që forca e cila vjen nga shpirti shenjt, ti mbështes në të kërkuarit e harmonisë, të lutemi. Vandërojmë Zotin hyën ta Për një mena punë dhe dhe drej Ati të rion dhe borim shëllbimi Falim në erë që të marë në që të kumë Ty o Zotat të shajë ty të përstesën dhe jam shumë Në për Krishtin e Zotin ton Gëjmas njallën të vetë
Jush fashtëm në të dukshme të qëtën zanëve, e manë e parësim e tyne, ungrit në qilë, përët në ba, në pjestarë të inisëve, e prane e marë bota, mirë rëthin e tokës galdonë, me rinë patnume të pashkëve, parë dhe pëqit e përve, dhe pushtetët e nxëllore, e këto në hinë lavdisatë të thanë pa poshu. Shkosh rrët vetët popullin, që fej kurin ti dhe gjeri ku për nërë, të pushtohet në dhejët amë të në thinje e panjohë. Pra në dhejët zotë, po të lutimi me përvit një, dhe një otë ishë të nosh me fuqinit njajtë i shpirtë, të doratët. Si ftojmë edhe këtë vit, si tu, ajde, një ajde, një ajde. Paq, bëni shumë zhurë. Ajde, një ajde, një këtu. Oh.
na begon dhe kardinale. Zonë një pojësi, zonja, Lora në rezonë një pojësi për zonja. Në gjene canë në malë të kjo kishë, për e shqipnijet vjen ikona. I thojnë zoja këshilit mirë, nona Shkodrës e nane jona. Që mrekulli vjen për havo, zemrën turku ja për dhra. Sytë e saj jenë mush me lëtë, shumë për lutët malit zëtë. Zëtë, shqipnin të në fe forcoje, faljam katët e në shpirt pastroje. Jepu pacin, shërreze e hirë, lutët nana e këshilit mirë. Ta jo kishë në rast kalas, prapë shumim mrekullit. A që tashur je për ne, të lutë na për ty moj dritë. Në këshilit të mire, lutu për ne. Amen. Esha u kryve, zanën Krishtit, shkonin paqë.
Ritmo, vetrem nesha.